tashi nga e, ajo moderna thonjza, dhe tashi dhe bulesën, shamin, dhe e pata parashtuar familjes nëse unë hiki në haqë për të kërë shtyllën e pesë të islamit që shaqë. Pra shtylla parë është njësimi Allahut, e dyta është namazi, treta është agjerimi, e kata është zakati dhe e pesa është shkuar në Kabe. Dhe i the, nëse unë ma mundson Zoti për të shkuar në Kabe, unë do vëj mbulesën. Ka që biseda për ta parashtu pra se unë të kthesha. Këtë ja the bashortit. Familjes kom, kisha djalin student. Në çfarë vitesh bëhet fjalë? Ka qenë në 98. Okej. Ndërkohë ti praktikoi agjerimin që nga 85-a. Po, që 85-a, edhe në masë njëkohësisht. Po të tjerët në familje praktikonin? As edhe një. Të thoshte gjë bashorti? Jo, nuk më thonte. I bënte përshtypje? Nëse nga që ti po nuk të ngacmoj, po bësh çfarë të duash. Nuk në këtë pjesë nuk të ndërhyj. Nuk të ndërhyj. Dhe tash unë kisha punë me bashortin tim, tani në moment kur ti hyn vetë në fe, më ndoq që edhe bashorti ti pjesë jote. Do të ketë pjesë jote pra ta marr dhe unë të bashk, me të vërtet u arrit kjo që unë doja. Doja unë. Nimi se bibi se zemrat i ka ti të kush në dorë. Po ta Allah zemrat e hyn në dy mis dy gishave të mi. I rrotullosh ti të dua. Dhe u bë praktikant dhe bashorti. U bë praktikant. Ku u bë në 97. Hikën mjek ekipi me haxhin në haxhë, si mjek, ka pas mjek bashortin, edhe e merë, që unë në bërë se bebi, them, do më qoni në haxhë falës, më blinë që falës. Tha, ne nuk qëjmë nga përveç se burrave, unë burën e kam mjek, shumë bugër, tha, mjek ekipi. I them bashortin, ku që kërkove këtë ndjes? Kërtarit Komitetit Musliman, ka që sa brikosi në atë kohë. A, ja kërkove. Ja kërkove, më qoni në haxhë. Po nuk shkova me ato, absolutisht shkova me financimet e mija. Qërë? Edhe i them tashi, ti më shohi, Ylli, se Ylli ka pasemi, do shkosh në haqë si mjek, pa, thish si mjek, po jo si për të bërë ritualit e besime, absolutisht fare. Edhe më thot, qa më thot, edhe më të një kesh. Dhe bëj njëti, qëllimi që po shkon, jo si mjek ekipi, bëj thish që të hysh në rrugën e, ta njove atë shtëpi të vjetër, atë shtëpi të Zotit, sepse shtëpia e parë që është ndërtuar në sipërfaqen e tokës. Të gjithë profetët, çike Ademi ose Adami, e deri ke profetët, të gjithë e kanë prekur atë shtëpi. Edhe thash, bëj qëllim që këto. Tha, u zia zia, tha, do më shkruash, më thotë mu, dhe ja shkruaj. Ja shkruaj, dhe ja jap me letër. Ja jap me vete, me letër? Me vete, më thotë mu, unë kapi dhe qeshme. Thash, do t'i mësej në avion. Edhe qeshme të dy bashkë. Ja, disa i kojë bëja dhe Zot u zoje. Një me të vërtetë, një me të vërtetë dhe të bëjnë dikës vërtetë. Dhe lagojnë nga e kota, nga padia. E kishtë të nevojshme që bashorti të ishte praktikantë. Dhe lutë është vetëm që e i të besonë, të ishte praktikantë. Që ishte praktikantë, se besonë shumë të tërsi. Që gjithë i pa, besojnë Zot edhe kajtë, pa ju nuk është kësho. Edhe nese, kur këthet nga haqji, më të regojë se e nga se të në doktor, unë do falët, të marrë dhe do falë jacin që darka. Po vidhe unë, ngella pa fjallë. Po vidhe unë më thotë, po e shikoja këshu, e më duqe pa besushme, hajde i themun, e dhe të imi po të dy burë e grua falët, burë një të marrë shpropalë dhe bashortja, arim brapa një, po në bëjë hapash, edhe dhe do shti, do falëmë, apo, jo, jo, tha unë, tha, nese, e ka fërndru Allahu, unë ato momente, me kokë në tokë në sejtë, dhe temine, kur ti në shosh komplet kryusit, fërndru, o Zotë i madhë, që ti e fute bashkërin tim në rrugën tënde. Që i mërësi e madhe. Dhe atë e ka fërë borin të praktikoj fen, ka falë 5 vakë në mazë. Edhe a i me ty? Edhe a i me mua. Wow. Qëfar ndryshoj që tash me borin u bërë praktikantë? Ti ta pas vajzën, djallin me paterica. Sa do që unë e munduar të ja i salu në zemë të besimi. Ajo është zjedhja. Sigurisht.